Sekretari përgjithë shëmi NATO-s Jens Stoltenberg është takuar me antarë të Komisionit Europian për të diskutuar rreth për forcimit të mardhëneve mes dy organizatave. Takimi është mbajtur në kolegjin e komisionerve, ku për her të parë është mirë pritur sekretari përgjithë shëmi NATO-s. Kjo të regon edhe thelimin e partneritetit mes lidrëve të NATO-s dhe bashkimit Europian. Gjatë këti takimi u diskutua për arritet e për të, të dy organizatave, si mbështetje ushtarake, mbrojtje kibernetike, apo lufta kundër dezinformimit. Gjithashtu sekretari përgjithë shëmë thasë e NATO dhe bashkimit Europian do të punoj më shumë së bashku, përsa e përket që është e vetë si ndryshimi klimës, si dhe shpreu besimin e një bashkëpunimi më të fort me së Amerikës e Veriut dhe Europës.